nuk e kam kuptuar unë. Nëse edhe çdo tërheqje duhet të flasë Ali Bej, pse tërhiqen këta? Dhe në qoftë se këta kanë një hall, le të shkojnë të flasin te Spaku pastaj se. Është e pakuptueshme, pranosh Ali Bej paktën duhet të flas për rastin e Lezhës dhe të Korçës. Të pranosh janë tërheqje publike dhe tërheqje publike dhe ishin vendosur nga vetë, po janë zgjedhur nga Ali Bej. Të pranosh të kandidosh deri në 12 të darkës. Dhe të zgjohesh në 7 të mëngjesit dhe thuash nuk dua të kandidoj më. Kjo ha debat. Strategji politike? Mirë, flasim pak për kandidaturat për këshilltarët bashkia, ka patur shumë diskutime, janë përfolur shumë emra, fillimisht do të nisim me Partinë Socialiste. Zëvendës ministra, në fakt i ka shpjeguar edhe dje zoti Veliaj, se përse janë zgjedhur zëvendës ministrat, përse janë zgjedhur, le të themi, ka nga fusha e sportit, e aktor, e artit, është Gazmend Paja, nga sporti është Redi Jupi. Sa gjithë përfshirës është kjo listë, Gzim? Që po, nga mënyra se si është krijuar lista, pra duke i parë personazhet për nga profesioni edhe nga ajo çfarë kanë arritur, padyshim është gjithë përfshirës, lista Partisë Socialiste. Ka aty njerëz ndryshëm që kanë profesione ndryshme me pikasje nga ato profesione, disa emra që ne i njohim edhe publikisht dhe që janë të angazhuar në fushat e tyre siç i përmendët. Por ndoshta emri që e kemi diskutuar dhe midis kolegësh dhe na ka bitur ka qenë ai padyshim i Endri Fugës. Endri Fugut, ish kryeqytetari kryeministrit i cili nuk e di se pse mendon se është aty Endri Fuga. Tani, profili i Endri Fugës, siç e kemi parë ne, ka qenë njeriu në hije i kryeministrit dhe njeriu që qëndronte pas çdo lëvizje strategjike mediatike të Ramës, pra. Ai që vendose se çfarë duhet të thuaj sot, se kur do të shkonim, ku do të lëviznim, si mund të ishte më mirë etj. Ka bërë punën që bën çdo këshilltar komunikimi. Ka bërë një punë realisht që edhe vetë kundërshtarët ja kanë ditur që ka vlera, sepse edhe kryeministri Rama ka pranuar publikisht që mund është një lëvizje goxha e mirë nga ana e tij. Tani, përse këshilli bashkiak është? Shtu po them, një profil i tillë për 8 vite, 9 vite më saktë, kaloj direkt si propozimi par, pra lëvizja par politike ti tjetë antar i këshillit bashkiak, duket pak surprizuse, pak do thoja surprizuse, nuk e di cili mund tjetë sintonimi që ti dhe fjalë tjetër kësaj lëvizje të zotit Fuga, por them se ditë shka fshiet pas, nuk e di, tani mund të aludoj, dhe mund të them se mund të jetë një lëvizje e Ramës për të kontrolluar më shumë dhe zotin Veliaj, për të pasur një njerëz të tij, pavarësisht se ne e njohim që zoti Fuga është mik i hershëm i Veliajt, por padyshim duke punuar 9 vite me kryeministrin, afeksionin e ka më të madh tek ai që ka qenë për 9 vite. Kështu që mund të jetë një lëvizje ku edhe vetë zoti Veliaj nuk e pret që zoti Fuga të jetë aty si një njerëz besuar i Ramës dhe për të vendosur aty disa balanca që zoti Rama ndoshta nuk e kanë pëlqyer shumë veprimet e zotit Veliaj vitet e fundit. Kjo mund të jetë, them unë, po supozoj, aludim, nuk e di. Po si lëvizje është një lëvizje që sa i përket strukturës zotit Endri Fuga, më duket pak nivel më i ulët se sa ajo që priti. Flogert, qëndron ky argument sipas te? Sa bindës është? Nuk më duket bindës për disa arsye. E para, ti jesh antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, është një farë mënyre ti jesh deputet i Tiranës, sepse përfaqëson qytetarët e Tiranës dhe nuk është niveli ullët përfaqësimi, është niveli më i lartë i përfaqësimit. Kështu që sigurisht që Këshilli Bashkiak ka rëndësinë vetë të padiskutueshme. Një kryetar bashkie pa Këshillin Bashkiak është i vdekur. Okay. Nuk bën dot asgjë. Sa i përket emrit një njeriu kryeministrit aty. Pastaj pra tani, okay. Ata ta shohim e heqim në një moment Edi Ramën, Endri Fugën, Erjon Veliajin dhe i shohim si strukturë politike në Amerikë. Ata janë një familje politike, janë një organizatë që në një moment saktuar vendosin të luajnë në një 4-4-2, në një moment 4-3-3 e kështu me radhë. Pra ndryshojnë skemat në bazë të strategjisë që ata kanë primare. Dhe ajo që unë shoh dhe Veliaj e ka konfirmuar pak më herët, po citoj Veliajin, është që zotin Fuga e kemi që ai thotë që unë kam mik të vjetër e kështu me radhë që nga shoqëria civile, nga një familje e shkëlqyer akademike të tjera si këto, e kam bindur e kam thirrur të jetë pjesë e kësaj liste sepse na duhet një zë edhe brenda Këshillit Bashkiak, pra plus fakti që Endri Fuga
është këshilltari i kryeministrit, siç të tjerë janë zëvendës ministra, nuk e ndalon të jetë dhe përfaqësuesi i qytetit në Këshillin Bashkiak. Pra, janë parasysh vlerat e Zotit Fuga. Vlerat e Zotit Fuga si ekspert shumë i mirë komunikimi, okay. Thot Veliaj, na duhen edhe për Këshillin Bashkiak për të përkthyer çdo vendim dhe çdo punë në një mesazh sa më të kuptueshëm për opinionin publik. Pra, patjetër Zoti Fuga do jetë këshilltari kryeministit Rama, por nga ana tjetër do jetë dhe antar i Këshillit Bashkiak Tiranës. Dhe praktikisht, si ekspert i mirë komunikimi, Veliaj dhe Partia Socialiste do ta shfrytëzojnë atë edhe për Bashkinë e Tiranës, edhe për Këshillin e Ministrave. Pastaj këto historitë e lezetshme që Rama do ruaj Veliajin me anë të Fugës, këto patjetër që janë batuta që i bën kolegu me shaka, se s'ka. Sot jetoj shumë shaka, se. Me çfarë? Seriozisht?